Po flasim për Elon Musk, edhe në fakt ne u pak fare në bisedë gjatë publicitetit për jetën e tij uh, private, për familjen e tij, për ata që ndoshta e njohin uh, sepse është në fakt një personazh gatshmues edhe në aspektin e showbizit, uh, duke qenë se ka më shumë se 10 fëmijë e në paktën internet kështu shtu po. qarkullon që 12 po njëri nuk jeton, që është i pari me gra partnerë të ndryshme e të gjitha me radhë. Kto ceken edhe këtu po. në kapituj që po, ka ky po, libër. Po, po, dhe janë kapituj të shkurtër që të japin po. uh, esencë për ta njohur mirë në çdo dimension. Ja 96 kapituj të shkruara tamam si karamele të vogla uh, um, dhe um, e kanë përgëzuar Izaksonin për këtë gjetje që nuk është uh, detyrimisht uh, diçka që e kishte bërë më parë. Përse tu ashtë i ka shkrua i tur pak si tweetet të stërzgjatura, si të status e të rjetëve sociale. Mendoj, duke ju përshtatur, fatkisish apo fatmirësisht, tashmë faktit që përmëndja jonë është më reduktuar, ledzojmë gjithmonë tekste gjithmonë më të shkurtra dhe duam esenësën në pak fjalë mm. të që ndruar, këshu që shpërpje kur t'imitoj këtë loj dëshirë të ledzuesit. Pse në pamjet parë t'jepin e uohu sa libru voluminos, por faktikisht ishtë rëmbente dhe rrithës shumë shpet. Uh, në jetën e ti kishtë dhunë, gjë që unë nuk e kësha parë. Ka një fëmiri shumë të vuaj të ur Elon Musk, dhe ka që një nga gjërat që unë përshumë nuk e dija faktikisht parë se të lezoja librin, dhe më ka bërë të kuptoj më shumë për personajin Elon Musk, për arsyet, një nga arsyet, pse është ka që i dashuruar së mas rezikut, ka që mos kokëqarës, nga njëherë dhe ka që agresive dhe jegër, Në, mm. me të tjerët, me ata që rrethojnë. Uh, mendoj që absolutisht raporti që ka pasur me babajnë është uh, themelues, uh, për gjithë ne. Por kur ke një raport aq uh, intensiv, aq konfliktual, që të shënjon në një mënyrë të pak thyeshme, të cilën a i e pranon, pra, në intervisa të shumë që ka bërë me Isaac Sonin, uh, e kanë zjerë që unë nuk dua të bëhem si imat, uh, unë uh, e, e kam mëhurat të si person, dhe nga nga tjetër, shpesherë silem si a i, nuk duat silem si a i, po më delë i del vetë janë ka dora. Um, dhe të dashurat e ti dhe gratë e ti e kanë kan pranuar këtë loj um, dikotomie. Pra, a i nga një hanë është një person që m, ka synimet jashtë zakonshme, që limet jashtë zakonshme për, për veten e ti, dhe që e bëjnë të duket nga një me një madhë, por fakti që ka arritur dhe i ku dhej tuku, ka arritur, do thoja unë është thjeshtë realistë, është një person ambicios, por nuk është me ndje madhë në sensin uh, e parë të fjallës. Edhe po të ishte, uh, të të zry, edhe mund të ja justifikonim. Po praktikërish, praktikërish, madhush, pra pikërish, pra pikërish, me ndje madhë në shkëtë kushë, ka tjera së gjë dhe me ndonë që do bëj shumë. Uh, pra ka shunime tjerë zakonçme, jo vetëm për vetën e ti, po për njerëzimin, pra e sheh vetën dhe i diku në shpëtimtar të njerëzimit, uh, do ja ka veshur vetës këtë funksion, gati si një superero, Uh, dhe nga ana tjetër është një person që me individin uh, në raportet interpersonale e ka jashtë zakonisht shumë të vështirë të uh, jetë sjelëshëm, të jetë ketë empati për personin tjetër, uh, të, të dojë dhe ta duan. Absolutisht që ka pasur dëshurinë në jetën e ti, uh, ka raport të mirë me tjëman, ka raport të mirë me vlajnë, me motrën, me vlajnë në qështë saktuar, ushkëputën, pasaj, po ok, mm -hmm, qëra normalisë, mm -hmm. edhe familjet që s'kanë një, një miljarderë në mes, kanë konflikte. Po që, pra, ka njëres që i do dhe duan, por largë familjes e ti, pra, po të dalim një brezë më tutje, e ka shumë të vështirë të kryojimi, që ka shumë të vështirë mm. uh, të besoj njëresve, të besoj njëresve, sepse edhe sepse, dhe kjo duhet, nuk duhet anashkaluar, um, vuan, si pas ati, nuk është diagnostikuar zyrtarisht, por, e oma e e ka pukuar fort dhe a i e thot vuan nga sindroma asperger që është një sindrom në spektrin e autizmit Autizm, a? A? A, që nuk i leon ati të ledzoj në djenjat të themi në një, nga, nga komunikimi jo verbal pra nuk arrin rin të, të shohët dikën në fytur të të kuptoj nëse është i friksuar nëse është Nature. i emocionuar nëse a, është i entuziasmuar dhe a, gjithashtu e ka më të vështirë të ketë empati për tjertë edhe në qasin kur ti a thua Mm -hmm. Shko, po se kjo gjë për mua është shumë e vështirë. Nuk Aje ka shumë të vështirë të vihet në petë katë e tua, mm -hmm. si që mund të bëjë shumë nga ne, a ke rase që dhe ne nuk e dua me empatin, dhe ka një, rase që se cilin nga ne në jetën e përdiqme, e ke prasur dikush vjen me një problem, dhe ti në kokën të ne e duke me nduar, kjo nuk është problemim. Por në përgjisi, njëri u mesatar, ka empati për vuajtet e tjetëri. Bëhet mirë kuptu. Aje dhe ka dhe... një personat me Asperger, e kanë më pak të zhvilluar këtë pjesë. Po në rastin e ilon, për shumë edhe të klibri nëse është trajtuar, mardhenja me, mardhenja pune po e qua i unë, është nëtyr pak e, e rept, e egr, Shumë e rept, ja të zakonisht shumë e rept. A isa unë, si si përmarsë, <laughs> dhe uh, drejtuese e, e nërmarjeve, Mos uh, që të përqenë, herë pasere të jeshe dhe no, t'i kështu. Unë gjeba keqë unë ndjeva keqë, sepse thash, oke, okay, ka di që shkronë ke unë, po i bëjë gjërat, gabim, nuk tipo, po i shtu njërëzit aqësaduhe, nuk njere. po insistoj, jo, nuk është, shiko, se e, paraja është një konsekuen, është një pasoj, uh, rastësore, dhe në rastin e ti, asë nuk po e shion aqë shumë, kështu që vërtet, Dhe me thëmë, nuk po thëmë që do ishim të gjithë njësoj. Jo. Me gjasë, apo të bëhesha unë miliardere, do bëja jetë luksit dhe nuk do ma dinte, do isha një person shumë banal, si 99% njërës dhe tjerë. Por, në rastin konkret, nuk ka qënë a i qëlimi i ti, nuk ka qënë qëllimi që të bëhet i pasur, dhe nuk po e përjeton këtë pasurio, nuk po e ndanë dhe nuk po, po, nuk po e... A i e investon, Nuk është vetëm sa është në investim, se nuk është se nuk po e jeton luksin që... Pa tjetër, po... Se s'ka para, se ka ajë shumë sa dhe për të tëra, dhe por... Shpikjeve të reja, që... A ka një dram personale me, me djalin që është ka ndryshuar gjeni me gjenën, me këtë vajzën e cila e ka mohuar ndër të tjera dhe sepse është i bindjeve komuniste, kështu që a për t'ju afruar gjenës, ka shitur gjithë shpite ti dhe nuk bën një jetë publike luksi, për ti të reguar që unë jam miliarder sepse u bëra i pasur, po kjo nuk do të të që unë jetoj si një miliarder. Uh, por, për të këthyër ke kultura e punës, uh, ka ca gjëra që janë njërë të këqia dhe që në opinionin tim unë nuk do doja të sile ashtu, po ka ca gjëra që janë fruzuese. Uh, dhe ndër këto insistimi me bashkëpunëtorët e tu që kur ti e bindur që një gjë mund të bëhet, të bëhet dhe jo thjesht um, të duash këton të, kultivosh gjithmonë pachen, qëtsin, harmonin, në ndërmarje, do të do të, të shojë me gjasa, kjo qasje e në një, në mos arritit të objektivat e të, objektiva, jo gjithmonë. Do të dhja pak edhe mendimin e ire nësi ekspert të komunikimit, ani të jesh drejtues i mirë, i sukses po ideja e rezultateve të punës uhum. në total. Ka nevoj që të jesh edhe pak kështu si Elon Musk, pak i prerë dhe jo shumë emocional, jo shumë lidhje me të tjerët? Unë i përkasa saj qasi që besoj që uh, duhet të jemi mjaftë, nësë dhe jemi në pozicionet drejtuese, uh, leadershipja për menagjimi si janë dy, dy aspektet të ndara, duhet jemi gledzues të mirë të konteksi dhe të njerëzve me cilët punojnë. Thënë kjo, jo të gjithë mund të punojnë në një ambient me harmoni edhe me pache, ose jo të gjithë janë leze në stilin e të marrit të, të, të urdhërave. Dhe ka disa njërës që ti mund të i besosh plotësish që Ti thjesht i jep një, një detyrë dhe ai procedon, ndërkohë ka të tjerë që duhet i ndjekësh hap pas hapi. Tan kjo e bën klimën organizative çikmë më më dinamike dhe ndonjëherë pak uh, të mund, në trajnimet e mija të komunikimit, gjithmonë këshiloj që shiko, të gjitha mënyrat duen përdorë, mm -hmm. dhe ku them të gjitha të mënyrat, pa diskutim uh, pro që i qasja e pare është pozitive, po kur dikush në funksionon mirë për në respektimin e deadline-eve, apo le themi i mirë gjyrat më lent ose të gjduhet, atëherë ti si lider apo menager, you have to step up dhe ti thua shiko, të gjyra nuk bëhen kështu. Mm -hmm. Dhe ka një afa për, për mbarimin e gjyrave, ka një mënyrë për të bërit uh, këtë proces, apo për përmbushur për këtë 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 detyrë dhe ti duhet ta ndjekësh. Në të kundërtën, dera është e hapur dhe inteligjenca artificiale <laughs> nuk mund ta zëvendësoj punën tënde. Pra njerëzit duhet të kuptojnë që dinamikat e klimës organizative kanë kanë ndryshuar, por në rastin e ideal tipit që përfaqëson Elon Musk, sepse nuk mund të flasim vetëm për të, uh, ai i jep të kuptoj masës që nëse do të bësh diçka të jashtëzakonshme, sakrificat janë të tila. Dhe uh, nëse nuk i gatëshëm, nuk e ke pasionin për ta bërë këtë gjë, gjësat janë që do të jesh një vdekatar i zakonëshëm. Dhe këtu nuk ka asë gjithë keqet, Kjeqe. jesh një vdekatar i zakonëshëm, por ama do t'a pranosh këtë gjë. Mm -hmm. Sepse vetë ma është një gjë që nuk, nuk i bën mjëra skujt. Edhe besoj se a i me jetën e ti këtë gjithë të rretë. Pra që mos ma shtroni dhe nëse doni të bashkoni një beteje, bëjeni në të kundur shumë mirë, Në, fund, Në një, një fund për. na përket të gjithëve, kështu që nuk është nuk është fataliste të mos jesh i suksesshëm. Mm -hmm. Por më kërkon sakrifica. Ë, <laughs> eh, është një nga ata që po eh, mundohet të jesh zakonisht shumë të jetë uh, ndër tjesh investitorët më të shmirë ndër të parët për të zhvilluar inteligencën artificiale. Nuk e një as hapsiren, nuk e një as problemet që mund të ketë uh, distanca, kilometrat, duke një sërshën nga SpaceX apo uh, Starlink në mos gaboj, shumë shumë të tjera. Uh, Kërë të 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 Uh, pa një përfitim, do më thënë ka qënë e zënon për uh, person do më thënë bashk aksioner do më thënë pa përfitime, mm -hmm. dhe kjo e bëri do më thënë njëllon masë që për se të njiste do më thënë të lanqoj, qatë GDP a ja ishtë tërhejshur, dhe ka dërpër do më thënë open e jaj ka lënë, si më thënë atë biznesin që nuk po i funksionante, mm -hmm. dhe ka njësur XAI, dhe do më thënë synimi ti për XAI është do më thënë tjetë kompania më e madhe inteligencë artificiale, duke kryuar databazën më të madhe, që ka ndikuar edhe të këtesla, që aktualisht mm -hmm. për shumë uh, robotika dhe transporti, për shumë të, të shërbimi i taksis në shtetë e bashkuara, është transformuar edhe fal autopilotit të shoferve automatizuar të Tesla dhe shumë të tjera. Êshtë një nga projekte të ti shumë të arrira të mdajet, ndoshta? do shta dhe të më dha, për sa të... E, një e vërtet, një sakëcim, a i ka themeluar o për jaj, por nuk u tërhojqë sepse ishte pa fitime, u jo. tërhojqë sepse bashkë themeluesi dhe um, të themi menageri i asaj kohë, mori një rrug në ndërtimin e uh, algoritmave të, dhe të nërmarjes me të cilën a i nuk që dakord. Dhe që ka të bëj me mënyrën se si um, kontrolohet inteligencë artificiale. Ilon uh, Mask ishte i mendimit që uh, kodi duhet ishte kodi hapur, prandaj dhe që e të të njaj, të gjithë gjdo person që mund të kodoj dhe që dit kodoj duhet të ishte jaft të kontribuante në ndërtimin e kësa i vegle Uh, gjigante dhe jeshtë zakonisht të fuqishme, në mënyrë që njerëzimit të kishte më shumë kontrol ke uh, vegla se sa vegla më njerëzimin në një të ardhme. Dhe është një nga ata njerëz që uh, i ka rënë her pas here, kambanes alarmit, të rezik shmëris së një inteligencë artificiale e cila mund të, da, mund të dalë njerëzimit jeshtë kontrol. A jesh për një inteligencë artificiale me kushte? Ka. Se dhe e pash në disa vënde që da. shumë shpesh kishte dalë kundër, jo vetëm a i po edhe shumë pedagog të tjerë të cilët me ndonën që në një da. moment të dy do t'i... do bënë një ha pas sa i përket profesionet të tyre, së dhe mos ku kalon në ka shumë nivele sa të arrit tek këtë arti, tek këtë ndjesit. Përmëzimet. Jo, është pak prëmzimi, rikshme. Ja, pa. të përmëzimet të arria, përmëzimet mund të bëjë një tekst si Jorgo Papingi apo si Theodor Keko <laughs> Qatë GPT? Unë më gjësë parë se për të përgatit e shëpër një emision, hapa qatë uh, GTP versioni me pagesë, dhe thashë jam eftuar të Katerina, do flasë për këtë gjë... Uh, <laughs> më kërë si një advisor edhe më këshillot cilat janë talking points. <laughs> edhe aji, um, ose ajo që ka që në unë nuk e di gjinin, <laughs> më, më, më dha disa orientime se si mund të, të vija. Por në fund të ditës, um, mbetet prap stilim, që do të thotë. Um, Uh, inteligencë artificiale... Ishtë të vlekshme? Uh, jo të tëra, Sepse a një nga gjërat më të rëndësishme që qatë GDP të thotë, është që you have to check important information. Pra ti duhet të kontrolosh informacion shim. në rëndësishme. Ah. Dhe ne si do mos që jemi në akademi, mua më ka ndodhë dhe shpesher që të kërkoj materiale mbi njëri shikim literaturë, dhe të shoj që gjëra që qatë GDP-a më kanë zjerë nuk kanë qenë valid. Pra nëse më shkoj në Google dhe dhëna, uh, i hetë të njëtë të dëna, emri libri të se autorit ka një apo data janë, janë një në switch. Qëfar që dhe të Po përpishe të punoj ato që ne e kemi ushqyër për shumë vite, është si punoj një loj stomaku, që të neve i kemi dhe në ushqim, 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 dhe i po përpishe të marrë atë që të ekstrakt ato vlerat që e bëjnë. Pra, jo është i kërkuës shumë i po, shpejt. Po, nështë i kërkuës shumë i shpejt që ta lehtëson të punën, dhe uh, unë mendoj se ka, ka dy aspekte shumë të rëndësishme që ne duhet i vëmë për diskutime. Para, gjdo revolucion në mediatik, që nga printi, ka është shëshëruar me të njëjtën kritisizëm. Um, një nga librat me që imi në, në, dhe në klim në librit, më më këtojt 451 Fahrenheit, e ro, e, road Roll Broider, është njëjtë a skem ku ajo vajza që do të mbroj librin dhe gjithë policia që do të dënoj sepse do dali televizioni. Pra, uh, kur uh, teoricienet e shkollës së majt kritikonin uh, industrinë kulturore që vjen nga televizioni, thoshte televizioni do shkatërroj vlerat e shoqërisë. Dhe ja ku jemi, njerëzit kanë marrë dhe kanë lënë ato gjëra që nuk i, nuk i kanë nuk janë përshtatur. Nga ana tjetër kur 2004 që filloj Facebooku dhe rejtet sociale, ishte njëta klien që farë do bëtë me Facebookun, mm -hmm. tani nuk do në argjojt koa, pra uh, kjo Mirë, pa, kemi gjetur mënyrën po, e ne pasme gjetur, të përdojnë, pra, për të gjetur, pra, sepse njeriu ka një aftësi, ka rrjetet sociale. Absolutisht, por duhet të kemi diçka Katerin. Njeriu ka aftësinë e jashtëzakonshme për të përshtatur, por nga ana tjetër, këto armë teknologjike, në thonjza armë, këto mjete që u jepen tregojnë natyrën e tij. Që do thotë, nëse Katerina ka një botë kuptim, ka investuar, ka ledzuar, ka mekanizmat e dur kognitiv që ta vëjnë në funksion të përmjërsimit të saj këtë teknikë që pojë ofrojnë. Problemi e që ta përmjojnë ka të dhe në të kundër redhe, në të në të pikërish. Me janëzëm, pikërish, pasaj, ndajmë një riu nga robotit. Këtu dalin pasaj në një problem shumë matë. Moralimet për po japin. Dhe këtu dalin të aspekti që jo të gjithë për nesh ka një qëndrim të shëndosh moral, që të thotë jo gjithë shka që jepet e përdorim për të mirën dhe jo gjithë shka që jepet e përdorim për të keqë. Në këtë, në këtë dhomë, ne mund të kemi të gjithë të njëjtin mjetë, por unë dhe Katerina dhe përdorim për mirë, ju të këshin të tjerë, pas të të përdorim për, për gjëra, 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 Ky mjetë, qofshë në mjetët sociale e pak më përpara, rjetët uh, uh, inteligencë artificiale të regonë shumë për natyrën tonë. Dhe ndoshta, këtu duhet kuptojmë që sa doj që kemi avansuar në, në bërin i këtë realiteti virtual, hypertextit, në fund të ditës, jemi akoma qëri që uh, menagjojme nga istikte tona. Dhe në fund të ditës kemi nevoja akoma për reflektime morale, që shiko, e mira dhe keqe që ku qëndrojmë, e drejta dhe gabuara, ku janë brënda nesh. Ajo që është e keqja sot Katerina është shumë njerëz nuk e kanë më këtë bosh të qëndërzuar dhe janë dashuruar shumë me teknikën, por pa haruar thelbin, që çdo gjë është në funksion për na bërë më të mirë. Edhe kjo, kjo si duket po e çon botën në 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 tymnaja të frikshme që un gojoj të jenë edhe në, në, në problematike në të ardhmen, por Nuk e di. Do e shohim. Do e shohim. Do e shohim. Do <laughs> vetëm pak sekonda publicitet këthemi për të vijuar me inteligencën artificiale, si po e përdorim edhe dheri ku do tjetë kjo mënyra ndarja ka që e mirë e gjërave për të në funksionalitet tonin pana më poshtur nëse mund të themi kështu inteligencë artificiale, pas pak.